Frika nga koronavirusi ka boshatisur farmacit nga maskat dhe dezinfektantët në Tiranë. Nga një vëzhgim i bërë në krye qytet, rezulton se farmacit kanë shitur sasinë e maskave që kanë pasur në gjendje dhe që prej disa ditësh nuk kanë arritur që të marrin furnizime të reja. Farmacistët thonë se maskat kanë përfunduar edhe në depot farmaceutike. Vendet ku prodhohen maskat ose më saktë Itali, Kinë, e gjithë Evropa kanë fluks. Pra kanë kërkesë të madhe për maska dhe momentalisht ne nuk e plotësojmë dot kërkesën, nuk kemi gjendje stok, kështu që jemi të pa përgatit kjo pjesë, presim vazhdim, nuk di që do të bëhet. Qëtë shtunë? Po interesi si ka shumë? Interesi ka qenë shumë i madhë. Njërët janë tremur, kanë frikë, po nuk e shtë një gjërë. Po një nga këto që importon direkt, më tha që mund vinë sot, për sot. Shi, se di. Mungesa e maskave dhe dezinfektantëve ka ndikuar në rritjen e çmimeve. Farmacistët pranojnë se në këtë situatë ka pasur edhe abuzime. Ndërkohë, Prokuroria e Tiranës ka nisur kryesisht hetimet për abuzimet me çmimet për produktet që shërbejnë për parandalimin e simptomave të gripit. Ky fenomen kam përshtypjen që sa të ketë tregti në qarkullim do ekzistojë. Kështu që në vijat përgjithshme tregtarët serioz dhe njësitë serioze nuk abuzojnë. Sa kushton 3 lek, është normalja. Aq ka qënë edhe më parë? Aq ka qënë për parë. Jo, 10 lek të sopa është, maskë që sigurën gjithë dolojnë mbrojtje, biles kryen shumë funksione që nuk lejon asë të transmitosh, asë të marrësh. Edhe në ato pak farmaci ku ka ende maska në Tiranë, interesi nga qytetarët është i lartë. Një maske thjesht kushton 20 lek, ndërsa dezinfektantët si pas madhësis, varjojnë nga 80 lek në 200 lek. Sa do i blejmë? Po dezinfektant përduar? Ja, sa po... Po frika është gjitha në letë? Po maskë për kalamajt pak të në. Keni përdorë më para, po sot po blejmë? Ja, sot përdojmë. Frika nga koronavirus i ka bërë që tashmë në rrugët e Tiranës të rritur e fëmijë të lëvizin me maska. Po, kemi dëgjuar pak edhe me që afruat e një Itali, prandaj. Tani sa e bleva. Qa që mimi kështë? Këtë në fakt e mora në spital, po bleva një tjetër që është pak më e madhe, ishte 7.000 lek. Po kjo është pak më praktike sa jo tjetra. Organizata botërore e shëndetësisë ka bërë apel që maskat mbrojtëse duhet të mbahen vetëm nga qytetarët e prekur, ose që dyshojnë se janë infektuar nga COVID-19.